UKD ja ka ndërmarrë një aksion ku ka ngritur disa grupe për prerjen e lidhjeve të paligjshme dhe më tepër për sensibilizimin e qytetarëve, pasi më tepër se një aksion i UKD-s duhet të jetë një ndërgjegjësim qytetar për aksionin dhe nismën që dhe qeveria vetë ka ndërmarrë. Ne po bëjmë ndërhyrje aty ku është e pamundur që grupet e terrenit të ndërhyjnë pa ndihmën e makinerive të rënda. Aktualisht po gërmojmë për zbulimin e lidhjeve paligjshme që janë tubacionin kryesor në zonën e plazhit, por aksioni është thirrur në gjithë rrjetin e qytetit të Durrësit. Aksioni ka filluar kohë më parë dhe do të përfundojë deri në pastrimin total të rrjetit të zonës plazhit, pasi dimë që zona e plazhit ka një rrjet të ri në 80% të saj dhe jemi fokusuar në pjesën që nuk është zëvendësuar për të bërë prerjen e lidhjeve paligjshme. Drejtohemi që të gjithë abonentëve që aksioni nuk është një aksion i ndërmarr për nevojat e UKD-s, është një aksion që në fund fundit i shërben edhe vetë qytetarëve, pasi rritja e arkëtimeve dhe e faturimit të ujit do të kthehet në investime për çdo qytetar dhe do të thotë më shumë orë të furnizim me ujë, më shumë presion dhe më shumë cilësi nga ana e UKD-s.